Përshëndetje për këtë juve si shenit e po jena duke vozitun trotinet dhe jemi duke shkuar me i këshir shkupin me gostivarin. Vese ka fillu loja, po une posa të sapun edhe nuk mujta me shku. Shtu që qajiri na fitoj, ta shumisht këtë radh a do na fitoj e shkupi, a jo. Edhe pse mbrejnda nuk kena asni humbje, e shohemi tani me gostivarin, se gostivarin e ka në vend, është në vend par. Jashtë në ka fitu 3-0, kështu që jena duke vozitur. Edhe ta shohemi masanena se shka do ndodhe. A do fitojna? Apo nuk fitojna, se pat një gunge madhe, e? U tu ta thon që po zruna. A, ujti, shtaj e hshet. Hajde pa e nani. Se po zdronë, no? Edhe bo t'hit videoje. Penal! Zhon kam i dhanë. Mutombo! Mamă, da! Haide! Rezultatul este 0-0, piesa e dit. Spoko loj, spoko șanța, shumë dek loja. Shpresoj la që nishim një golbin në këta Sima. 1-0 të hup Shkupi. Loja katastrof. Sukshërka. Nuk shkon çdo herë gzim. Mora dhe i dhim. Vane ti këtë gollë. Para këtë gollë. I was one of hand night goal. Go, go, hai. Hai, dai, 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 dai,
دوخت که لویا یا زرم برای یه نه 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 یه Siç po e shihni, këtu është fundi i videos. E kena bo më vëse rutin në bildjen e videos. E i lexojna dokumentet, në fakt e lexojna komentin e parë tek çdo video që ndërlidhet, për shembull ky vlogi që do dalë. Dhe më thonë, e lexojna komentin e parë të vlogit më parëshëm që ka thonë. Sikur në këtë rast, pa i kje mzeteja vlogi 6, kjo është vlogi 7. Dhe më thonë, Medi Tibala 8917 e ka shkrujt shqyqyr e qite veç qit video edhe zemër falenderit shumë Medi Tibala. Zbetet gjatë tjetër pa thon shkupi humbi 1-0 edhe pse dola para vaktit se nuk o reke, kështu që shpresoj që ty këtë përqy kjo video. Edhe shihemi video të radhës, do kete edhe risi, po i presin disa momente dhe do të ketë shumë dorisi interesante. Kështu që mos harroni me bë like, subscribe, me shkrujt një koment mirë, edhe shihemi video të radhës. Ju do në suqë.